E aí, segundo? Oi, segundo. Não. Sabe o que é? Vou só ver quanto é o que é. Eu vou descartar o menino de 20. Peraí, puxa, o site. Zitë e rëpak, shëtë këptojë, e përri të gjojë të një. Si një kriminalistike, që duke rësit të skurin të gjojë. Thank you.